Jashtë e lidhur gjithë jetën, keq që analizon me shumë profesionalizëm dhe realisht me integritet gjërat që thua për pushtetin vendor tonin dhe timin, por ama nga krau tjetër dashur agron çfarë? Duhet që këto të dhëna të marrë të mirë që ne jam me ty, ti analizojmë tani në nivel të përgjegjshmërisë së çfarë? Të parasë publike, të parasë të taksave tona, ku shkojnë, pse shkojnë, pse kemi më shumë, pse kemi 37,000 tash pushtet vendor? Po, na duhen për zgjedhje këta njerëz, tash ne duhet. Tash kemi ku lëvizim më arbit. Tash ne do të janë. Që do thot për njerëzit që na dëgjojnë. Ta bëjmë pak më thjesht. Atë që do thot, nëse më jep. Po, urdhëro. E para, dashur, me këtë situash sasi popullsie që e konfirmoi Instat, ti ke një rregullim të çdo politike për çfarë? Për të varfrit e vendit tënd, për ata persona në asistencë sociale, sepse tash ti ke shifrat dhe bazohesh mbi diçka. Po, orientimi për të bërë politika lokale, rajonale, kombëtare, ne këto do të kemi për 10 vite sot, do kemi nga shkojmë. Instat nuk e ka dhënë drejtë tash, presi ta japi për të 12 prefekturat, e ka dhënë doli dhe numri popullsisë për 12 prefekturat. Aty e bëhet ai krahasim që po diskutonim drejtë tash. Në rast se Kuksi sot ka 40% të popullsisë së mëparshme, të paktën mos ketë 20% më shumë të administratës vendore për të shërbyer këtyre qytetarëve, sepse ka 40% më pak qytetarë për të shërbyer. Dhe morali ta do, logjika ekonomike ta do, që duhet të rishikosh stafin që kanë nëse e ke shumë më të lartë. Tjetër. E dyta, në rast se ti ke një popullsi dhe mua më tërhoqi dhe do doja që ta diskutoja edhe me agronin, por ndoshta s'kemi shumë kohë. Kemi. Çfarë tha zonja Gjodiku? Është një gazetare shumë cilësore juaja, e përshëndes. Tha, neve kemi moshën mesatare tash 7 vite më të lartë se sa që kemi patur 12 vite përpara. Në qoftë se ndoqem me. Po. Nga 37-42. Ç'a do të thotë kjo? I dashur Arbër, jemi një vend që po plakemi me shpejtësi. Po kjo nuk është sekret. Kjo nuk është sekret, ama tu vërtetua tash. Dhe mbi këtë vërtetim duhet të bërë politika për këtë grup mosh. Duhet që është të mbash rinin këtu, duhet të sillesh ato forca pune që aq sa mundesh, ëh, dashur agron. Ti rikuperosh dhe ti sillesh, pra janë një sër detyra që hapen tani përpara gjithkujt, përpara qeverisë qendrore dhe pushtetit vendor, në rast se je dakord. Po pjesa e pallateve të ndërtuara që është më e lartë dhe aty nuk do të shqetësohesh, apo nuk ka asnjë shqetësim. Shiko, e para ne kemi ose komunitetet fetare. Ne kemi Arbër, ne kemi një diasporë të fortë në Greqi, e dim të gjithë edhe nga takimet e kryeministrit. Italia, në Itali, tani po forcohet shumë në Gjermani, në Britaninë e Madhe. Këta njerëz mund të kenë kyçur apartamentet e tyre sepse mund të kenë bërë dhe bashkim familjar. Ama apartamentin në Shqipëri, kudo ku kanë banuar, e kanë. Po. Kështu që nuk jam shqetësuar shumë se rezultuan 400,000 banesa ende të pabanuara, sepse ne kemi sipas Instat, në fakt, sipas Eurostat, sepse jemi brenda këtyre institucioneve të masit. Sipas Eurostat ne kemi 1.68 milion qytetarë tanët, diaspora e re, pra, në vendet e Bashkimit Evropian dhe në Britaninë e Madhe. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që nga 1.68 milion, të paktën 300,000 apartamente i kanë këtu. Është shumë mirë që i kanë, sepse apartamenti prona jote këtu është një gancë, i dashur agron, ti i di fare mirë se. E di, po nuk po na rreth. Një gancë që ta tërheqësh. Po nuk po na tërheqësh. Të përgatiturin. Shiko, do të kemi rastin e publikut me hapësirë me reklamë. Një hapësirë, një shkëputje e vogël me reklamë, rikthehemi përsëri me debatin. Reklama kthehemi pas pak. Tos ai